Čiove, kur kur? Soni nuk e të gjoj kongu, kur në më gjithë? Yes. Yes. Mas ka marrë me dërte shumë seriosisht mentorit. I kam ullë më zjo. Mu më zjo të lori, se i thash djetë më zjo. E bu më një kosh. Norja, jo me të kushe, jo të kje marrë qëtë. Jo, jo shë imi, ja. E kanë marrë shumë seriosisht mentorët të hyrjen. Jo, po, unë me rakërkohasin derë, më zjo. Që së shëtë qosha me punu unë, jo, po. Jo, më jo, po të më përrofa që për e mëte. Këta. E bëj edhe unë, po e përre që e bëjt edhe duket puna të aman. Sa më përshka fja më prapë, no? Shiko i këtë pijtë cigarë. U rrëqë. Shëndet bërë që. A da, shëndet. Qa përë? Sa u të sopa direkt më morën me më daj një kështë të ditje. Manë. Dale? Në atë rast ku flas fytyrën e ke gati.
Okej. Okay. Da, kërë këtyrën në rëmbua. Po, mbaj kapelen, pra. Da, këtë është në madhe. Zemërja ku i ke këto? Se tu pas ta jo mi morët, jo mi humbët. Po jo mi shpirtë, jam të tua, si do t'jenë.